Me të kthyer në kryet e Teatrit Kombëtar të Kosovës si drejtori i përgjithshëm, Agim Sopi ka paralajmëruar se do të ndërmarrë më një herë hapa konkret. Në një konferencë për media të mbajtur të hënën gjatë ditës në TKK, Sopi ka bërë të ditur se të martën do të paraqes kërkesë zyrtare drejtuar Ministrit të Kulturës Kujtim Gashi për shkarkimin e bordit të teatrit, i cili, sipas tij, është politik dhe i korruptuar. Nëse nuk do të reflektoj Ministri i Kulturës, nëse do të vetë mbrojtje të tyre, atëherë do të ndjeki procedura tjera ligjore. Unë jam logjik institucionaliste dhe këto procedura do të shoj deri në fund. Sopi shtoi se ky bord ja ka humbur identitetin teatrit. Vendimi i Këshillit Drejtues, i cili vendos që në vend të karnevalit të Korçës ta fos një koprodukcion të teatrit AB, ligji teatrit ndalon koprodukcione me subjekte private, dhe ai koprodukcion do të jetë, domethënë, një shfaqje burbuçi Berishës, e cila është largue me mbështet në opinionin e agjensionit antikorupcion. Pas largimit nga TKK-ja, të cilin Sopi e quan proces të montuar dhe të ndyrë politik, Këshilli i Pavarur Mbikëqyrës për Shërbimin Civil të Kosovës, gati 6 muaj më pas, kërkoi që Sopi të kthehet në pozitën e drejtorit të përgjithshëm, me që kishte konstatuar se Këshilli Drejtues i Teatrit Kombëtar e kishte shkarkuar atë pa kurfar arsyeje ligjore. Sopi thot se shifrat flasin se në këtë kohë teatri është shkatruar. Nga periudha kur unë jam dëbuar nga teatri, numri i shikuesve në total ka qenë biletat shitura 596. Marrëni me mend çfarë shkatërrimi. Mars, shtator, fillimi i shtatorit, janë shit 596 bileta. Dhe janë falur 1021 bileta. I sa po kthyeri në postin e drejtorit të përgjithshëm të TKK-s, pohoi se gjatë 2 vjetëve sa ka qenë në krye, janë realizuar më shumë se 10 premiera gjatë një viti, janë dhënë më shumë se 200 repriza, rreth 30.000 shikues gjatë vitit dhe ka pasur shumë prezantime ndërkombëtare dhe kanë marrë edhe shumë çmime. Por, thotë se u largua vetëm pasi e kundërshtoi logjikën e cenzurimit. Janë hequr kundër ligjshëm dhe me paramendim politik, dy tekstet më të mira të autorëve shqiptarë, teksti i Zotit Veton Surroi, shfaqja e fundit e Maria Gjonit, dhe shembja e kullës Tajfelit, Zotit Jeton Neziraj. Ja, këto tekste janë zavendësuar me tekstet huaja, dhe premierat e realizuara mbi këto tekste huaja kanë sjell një nivel estetik që lë shumë për dëshiruar. Në këtë, siç e quajti Sopi, takimi me gazetar, ai foli edhe për probleme tjera në teatrin kombëtar dhe konfliktet e shumta të interesit aty, gjersa premtoi se do ta rikthej publikun në teatr.